te asaj që u deklaru, se zoti Kurti sot, megjithatë pas takimet me zotin Abdigjiku, në mimikën e tij sa mujta me po nuk pat një siguri që të themi shikoni dakordonës sigurt me PDK-n, ose mund të ketë edhe një mos dakordonës në mbrana familjes Jashari. Pra në kuptimin që ata nuk janë të gatshëm ndoshta me marrë përgjegjësi, ku e dim na. Prandaj logjike është që pas takimet me PDK-n kanë shku atje, me siguri për ti diskutu që po mund mu arrit një ujdi ndërmjet PDK-s dhe VV-s që do të ishin numrat e mjaftueshëm në fakt për ta zgjedhur presidente, por në anën tjetër ajo që poshtë sot, sepse te unë, me që edhe kam studiu të studime ndërkulturore dhe këtë gjuhën e trupit, gjuhën pro non-verbal communication, komunikimin jo me fjalë, po me gjuhën e trupit, poshtë që nuk ishte një siguri, zoti Kurti, që gjithçka është në rregull, madje përsëritej për të disatën herë, edhe pas sigurin që edhe mund të lidhet edhe me Lisan Guxha, ose disa deputet brenda saj, prandaj ka një paqartësi, dhe gjitha kjo fatkeqësisht unë po e quaj për shkak që tek ne ende kem pra sipas kushtetutës tonë presidenti ose presidenta duhet zgjedhë përmes kuvendit, dhe besoj që do duhet të ishte hera e fundit kjo dhe kjo klasë politike pasi ta zgjedh presidenten të inicojë ndryshimet kushtetuese dhe presidenti ka koha që të zgjidhet direkt, sepse atëherë do të kishim secili qytetar hise në zgjedhjen ose për zgjedhjen. Tash unë besoj që zonja Osmani ka performu mirë,